Një tjetër mozaik me vlera është zbuluar gjatë gërmimeve që po zhvillohen në kantierin e hapur për ndërtimin e shkollës së mesme Gjergj Kastrioti në Durrës, aty ku një muaj më parë u zbulua mozaiku floreal që i përket shekullit të parë të erës sonë. Arkeologët thonë se mozaiku i përket pishinës së një vile të shekullit të parë, ku ndër të tjera ka dhe zbukurime që i përkasin asaj. Kemi një zbulim shumë sensacional, pendojon dhe shumë interesant që ndodhi sot, zbulimin e një mozaiku të dytë të këtij siti. Pra përveç mozaikut që ne kemi folur disa muaj më parë, kemi tashmë edhe zbulimin e mozaikut tjetër, por ky është i ndryshëm nga mozaiku i parë. Ky është i trajtuar në ngjyrë bezhë ose në ngjyrë pane, i alternuar me disa pika në ngjyrë blu. Tashi momentalisht mendoj se janë të njëjtët periudhë kohore, se lidhet me fund e shekullit të parë para erëson dhe fillim e shekullit të parë të erëson. Por ndryshimi tjetër është se ky mozaik është zbuluar në pishinën e kësaj vile. Pra kemi të bëjmë këtu me ndërtimin e një pishine, e cila natyrisht ka qenë një tregon për një nivel të lartë të ndërtimeve dhe të organizimit të saj, por përveç saj kemi edhe trajtimin e kësaj pishine me afreskë shumë ngjyrshme, gjë e cila e bën krejt veçantë në zbulimet arkeologjike të Shqipërisë. Pak ditë më parë në këtë vend, me rifillimin e kërmimeve, dolën në dritë gjetje të rëndësishme si rifinturat e veshjeve të brendshme të vilës, pllaka me dekoracione të mesdhehut, veçanërisht të Pompeji, të cila datonin të periudhave para dhe pas lindjes së Krishtit.